Presidenti amerikan Joe Biden ka deklaruar se Shtetet e Bashkuara do të bëjë një përpjekje tjetër me fuqitë rajonale të lindjes së mesme për të arritur një armpushim në Gaza. Synimin e tij Biden e bëri të ditur përmes një postimi në rrjetin X ku theksoi se akordi eventual duhet të përfshijë lirimin e pengjeve izraelite dhe largimin e Hamasit nga pushteti. Vetë Lëvizja Islamike deklaroi se shpreson për arritjen e një marrëveshjeje për Gazën, por vazhdoi të refuzonte kërkesat e Izraelit, të cilat i percepton si kërkesa për dorëzim. Shteti e Brendër mori një fushat për shkatrimin e Hamasit pas sulmit të paprecedent që grupi kreu më 7 tetor të 2023-shit në territorin izraelit, ku 1200 persona u vran dhe 250 të tjerë u morën peng. Mbi 44.000 persona janë vrarë dhe mbi 104.000 janë plagosur në Gaza që prej atëherë sipas Ministrisë së Shëndetësisë të menaxhuar nga Hamas. Në ditët e ardhshme, Shtetet e Bashkuara do të nisin një tjetër përpjekje me Turqinë, Egjiptin, Katarin, Izraelin dhe aktorë të tjerë për të arritur një armpushim në Gaza për të shoqëruar me lirimin e pengjeve dhe fundin e luftës pa rikthimin e Hamas në pushtet, deklaroi Biden në rrjetin X. Nga ana e tij, Hamas e priti me tone pozitive marrëveshjen e armpushimit të arritur mes Izraelit dhe Libanit ngjashëm me të cilën planifikohet të jetë edhe ajo për Gazën. Aktualisht, organizata përballet me sfida të vështira, përfshirë pavësinë e saj për të zgjedhur një leadership që pas vrasjes së Yahya Sinwar nga Izraeli, ndërsa pengjet izraelite duket se mbeten mjeti i fundit i Hamasit për të bërë lojën e saj në negociata.